A ver, më fukra Allah për noi, shë bëla. O bat! Urna dhe. Su prezentuve për me ditë shukje, anina, pikajt po vjena, ikuna i ja, që fanë bjajmë një kia. Që mu? Po thëmë, mu prezentu. Jam pak nervoz dhe nuk pot një javër, që shto mu, shë po? Nale, mu prezentu, po thëmë. Oh, vo që në se hunë, nabe. Nga një Mercedesën nuk prezentuat, kërkun ku shkon haver, a se njohën krejt Kosova, s'ka nevoj për prezentim, a? Që atë kuhir Mercedes, ja? Po. Që atë këtë kofle dolin për jashtë, se jam pak tip nervoz, kam qefë më lënë qetë, as kamarira as rrinë aty, a? E bostë të marrë një pa? Shpja bëndim një të basë, se Mercedes i me rëtë më rëmë më ngri. A verë, me shumë zë bëtë këmi, a? A punim? Po, ju, ju, bo. Ju, bo. Ma ngu pa të Prishtinës nuk prezentohen, a verë, a? Që është të që? O, kërri. Zanush! Që më bëmë qëtë kofë, ha, verë? Qëtë, qëtë, zonjë, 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 zonjë. Hajde ma shpejt, a verë. Ma shpejt, zonjë. Edhe fa... Shaman! Me këtë glupën, falë tu. E, gjësh. Ja. Dil që ty, dil që ty, dil që ty. A falë të një re që shpo do këtë kë... pipilosh. Në në kam të kështë të bulli, fëndir, ko ka... Vesht pa prejtë, kërja. O, zonjë. Qa njëre? Gaslin, ma pëqesin. Qa pëqesin o njëre? O, si mja shtini bobisin, kuj mja kallë. Shtë në gjyshtë në verë. Shtë në gjyshtë në verë, shtë në? Unë a? Mosë pështë me thonë dy herë! Që? Që ashtu? Lipinje shpejt, lipinje. Ha? Që ashtu? O, ku? O, ku? E, pepi, shebre. Zanush, banjam, banjam. Prisel, tu ka ka. Që ashtu, hajde Zanush. Hajde Zanush. Frye Zanush. Çfarë? Çfarë storosh? A ti po më shpis? O, një rrecë. O, diçka në rregull? Kejt në rregull, një rrecë. Po nevojë me thënë kon? Jo, jo, një rrecë, tavan puna një rrecë, çmos po ti vic. Relax, merr frym. Qet, relax. Ço vova? Ha, ti tam, mos e ngushton një rrecë. Ço vova? Se pas ka vënë se dush. O, një rrecë nice jena. Çuvesh pak, çuvesh pak. A? Çuvesh pak. Ha, una? A ku nevoj me ferë në ikonë, vërë? O, ju, o, o, njëri, ma, o, njëri, relax, o, njëri, s'ki nevoj me ferë kërkanë, a? A ku nevoj me ferë në ikonë, vërë? O, ju, ju, haverë, ju, o, njëri. Ju, bë, bë, që ta? A gjithë o njëri në këtërë, që ke gëni Mercedes, ja? Po. Gjatë historis vetë, a? Po, e pesë ke morë gabim bukës, në këtë... Haverë, se... Kam dalë për vëllë pishpis, a? O, njëri, ma, bre, njëri, se që vjetër është traumatizuve, njëri, me trauma, e lja, njëri, no, njëri. Zanush, më shenë gojnë, a? Ky vjetër edhe ma ku ka dhe sigulash, a? Me bu me kopta të thaj krejt, a që fërdojnë? O, njëri, ma, bre, o, njëri. Ja, mësë më ha në sy, para se me ha në njëri në sy, do të... që të rëkon, në... A po do mi rëkdur, të mërë? Ja. A po do mi rëkdur, të mërë? Jo, po si se ma thërë. Ja, ma... A po do haver mi rëkdur? Aj, ku ku për mund. Përë të tu, tu. Pa qora. Tu, që? Urë, në që e përvluve që i ke në gjo, le përvluve që i ke në gjo. Që është nice, jom, thanks, njëri, I love you. A po thotë të pa qora. Hajde, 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 hajde. Që e vishë të Jo për hëvër! Ma the në ba! Jo për hëvër! Hajde, hajde pas nuk muaj! Jo për hëvër! Hajde! Që, ma theve! Angore po bala? O, njeri, ma bre, njeri gjyqe! O, njeri, ma bre, njeri gjyqe! Po, njeri, ma bre, se zvon me rej gjyqe, o njeri na jard! A po thu bash me kop, a? Jo për hëvër! Hajde, bismillah, o zas një mamë! Sko birë nëme që më rëzën, a? Po, shtrinjo! Njeri, pret, unë jo ma jo! Vrrr, one, two, three, go! Ja për haver! Shtërnua për mazë! Gjyshe! Ja për haver! Gjyshe! Ja për haver! Gjyshe! Ajde! Gjyshe! Ja për haver! Ja për haver! Jepi, jepi! O, ja për haver! Ajde, ajde! O, familje! O, avrova, ma, qu! O, familje! O, familje! O, familje! O, ju, o, familje! O, njere! O, familje! O, njere! O, mësë për pes! A, po do mure, haver! O, që! Ja? O, te! O, pipilosh, relax, bre njerin që shka arë, mu njëftu me tipin, do me malo njerin me trauma. Gjush, sorry, man. Ja. Po të fashë të është danger kjo njeri. Po, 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 është qëtë. Sorry, man. Po, po, është zëtë në hasi qëtë zonë njëtë. Ta kësha fshi i shpullë, ta kësha rëjtë e këte në, në komoran, po. Donush! A bac! A ma ta për e thika? Jo, njerë. Jo, bac, që nuk ka nevoj me thika me kësi. Oni, relax, man, gjësh, qëtësov, të utna, please, njëri, please. Zërosh, më shëllë e gojnë, a? Gullash, që të moha betë, mos të mërë vesh në e kusha? Jo, bo, që të kuj, që kalë zëjtë. Mos të mërë vesh në e kusha? Që kërri me ki, më stani, pa u kërë, më shëllë vetë, kalë zëllë bëtë. A këni vetë, a këni? Vetë, a këni? A, na, nga, ja, bre, na, nga, na, shkujnë në kushi, je, bojnë, a, dhe të mollën,
Këtë mundë. Qështë s'kini të cëja? Jo, apo njere që rëmëra, nuk jetu e parë, rëqia që rëmëre toaleti, ku është njere? Ajë, rëmëre, shumë lërë ku ka. Që shkoj të api ma nga të ne? Jo, o, gjështë, që shmëre, bjen ma. O, bëllash! Hajde këtu. Ullë atë? Pas po di që shmë t'hinë hatëre, më qëtësu se ti. Po dojë këtë në senet nga të më ti pra. Qatë më habet, më së të mërvesh dhe kusha? Jo, bet, ka zhëve. Më në dorës? Më së të një në heqë pa u konë, që vetë fulli. Hajde, zanush këmë. Që më strash njëri një kamë zanush. Jatëne. Zanush, këmë shko në bashkë. Qo, qo. Hajde shko në bashkë. Qo shko, qo. E harruve telefonin, pa haqë që të harruve jone. U s'ma hu pa vera? Ja, ja. Ja, s'ta hu. Pje njëre. E, se t'ka dhështë. E, mare, aha, njëri zemra, shumë krejzi është kështë shumë, është njëri të gjithë të tipe. E, bëjë, zonë, shkaj të nëjtë aty? Po njëri nga qështu i kena tri patë soare, të në këmë veci, unë e duna me rujtë o njëri që të. Po, e? O, përë. Më dojë, zonë, një shumë, një rizikë shumë kë. O, po, ka zovë, o, gjështë. Ka zotin, jo mi te par ti kështë më knoqë me do, kë pjerë, kë pjerë, kë pjerë, kë pjerë, kë Qa e të bo, mëre? O krizi, man, qa e të bo, a je normal? Qa po këqyrë më vece? Po kjo po pëshur ka si gratë, mëre, unë. A një në njëre u ljëm pëshur. Po kjo kujta që dingjëron kjo. Olta mërë, a shëthë ishë ti është të rëzikëshë. Jo, ti njëri, olta i mërë, kjo është dingjëron. O ti, a e bone? Qo bovër? A? Qo bovër? Ja ku gjovë ishtë asha e bone? Qo bovër? Unë që qa që e bot. Po bovër? Ja, ku gjo, mira, ku... Hajde njëre, pipi njësh. Njësh me dilën që t'jo, pjovën sitër me shi, unë gjo... Qa që pëm respektu, a? Po, te i maksimum, kësme. Jam pak nervoz. Unë gjizdo, një ngatë që aty, edhe frinë nësët më ish. Se, jam pak nervoz, a? Po, të shi ish, bo, cil. Qashtu? Nga më, bo, cil. Po, të veti edhe një herë dishka. Se... Si hine, më përgojte, por nuk u zesha me ta në gjithë. A din me ditë sigur. Po, shpejt se jam pak nërvoz, haver. Po, po, ngam. Qo bo? A, i kapinjeti këta mangupat e Prishtines. Haver, krejt, ata më njohin mu, s'ko nevoj me njohë kërkana. Eh, po t'kallë zëmë dishka, një kanë mak bule, a nje. Bule e thërshin këtë në herë. Po, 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 për mangupa kem të folë. Po, edhe për mangupa. O, njeri, prepse, po kesh kuptoni për mak bule në mano katë vetë. Ape nje mak bule, në ti për mak bule. Jo, që ne i sen? Ape din? Po, si hinë ndirë, valoj mu gojte, po, thëshë hajtë vetë i harrova, edhe që s'nallon shërat, në anëshë, këtu pari, po, me qera fjolla tash për dvetë. Nga mu koni farë kofën, Firizaj. E ka pasor një ere ushtria e policia Sërbis. Kajtë, Firizaj, eken, elshun, shkun, kaçanik, une, ganija, e nëviri, vesh nga tre ta këna kopë, atë arkonin, zhak për tukë, lëme këna bo. Ama nga bo që? Haver, falë për mangupë, ma fort. E, për mangupë e më të folë, po mangupë... Po të jetë më shumë kretë, atë për se... Unë du një falë punë, haver... Unë gjë këtu. Mangupë atë e sëdi, qifti tënë, me tënë të atëherët balën shumë, si në ota me ditën, e di pse? E, përgjë... Se na i në konë mangupë për sërbë, i këna rej, këna shku është policinë lëmë, e ju i një mangupë për pula, për poliza, për sisane, bo. Qa jo ma këbullja, bullje që i theshin, po ne i ka atypili ma ka pas do në numërin, po mo nuk e di e kom kjo, kjo punë para lufte, më t'i heret. Qështu bocit? Haver, po shkoj unë, haver. Nuk po shkoj, unë që këtu. Po ne ja prek shë hunën ti, ja këpo të shë, ha? Po ne ja ka pëshe fosët të shë i pas, ke fosët të shprasht, ta si me nërmeton ato për mas da fina zëqirit. Ha? Po ne ja kështë gjushe, prej gjushe aty në unën, ha? Kam që me më respektu, po jem të të respektu, a ka stradet? Ha? A ti ke orë këtë më frimi, ha? Najzës, jorë ma dhe dinjër i njëri, ha? A ma, ha? A po dhe me ti prej thajt? O, gjësh, e ka bu pipi në njëri. Koko! E ka bu pipi në njëre. Që unë kom gani? Jo sa... Ha, një në kejt, ha? Ha, si shko gori, që unë gani mërës... O, pët, pët, të pashka rrëdhë ullin mërës i dhe, si mare... O, mane, ke bu pipi njëre. A po hesh ke shpilje? Jo sa, ka marrë, me marrë zonën, haver. Që dhe zonën? Që tha, haver? Që ja? Po ti... I pëshurës, kështu? Sa pëshurës unë që... E në kom si gratë të zonën me marrë... Haj! Sa t'jom unë e gjollë, nga mirë. Qo bovër? Sa t'jom unë e gjollë me shpyrë në këtë venë. Ti, ju që s'ki me gudzu mi fëllë, mom.
Pas mi-ar shu sy dy her sezon një stem. A? Mare mare zibidi. Pa dire ti ashtu. A ver kam se pëm respektu, a? Mo që fajt respektu me ti se për taj... Respektim ti je. Zalo shtu ti shtoj, a? Ka bedo këtë thik me vidi qajnë në stonë në magbuni, su i kujtim ekipi mi gjëzbim. Pre e buhën ma mirë. O man e ka bu pipin e ven... Qere bezoni me ko një ftu është ti? Qere bezoni, qere be tash ti dush me loke shurë pëta pëta loj, ona? O, gjysh, oki, hajt se loj dyqysh dezinfektu na krejt mazni, po gjysh, bezon, më s'm kesh kupta, po u kon puna që ashto, gjysh. Por beson pja që lën test, apo ma leket pun dër. O, njeri, a ti shukon, bre, gjysh, ullu njeri, 5 minutes. Po më unjë, be, kaj, ullu që njeri ti, që ato në qëto man, qëre?